Politika shqiptare këtë të shtunë është bashkuar për të mbështetur Kosovën pas sulmit që ndodhi të premte në veri. Kryetarja e parlamentit Elisa Spiropali ka reaguar duke cilësuar një akt terrorist. Aktet terroriste të shkatërimit të infrastrukturës kritike të furnizimit me ujë në kanalin e Ibër-Lepencit nuk dëmtojnë vetëm shërbimet jetike ndaj qytetarëve të Kosovës, por përpjekjet e popullit dhe institucioneve të Kosovës për siguri, zhvillim, mirëqenie, dialog e paqe. Dëmtojnë klimën dhe përpjekjet për mirë kuptim dhe bashkëpunim në rajon. Frymëzuesit, shkaktarët dhe fajtorët e këtyre akteve meritojnë dashkimin e merituar. Jemi pranë institucioneve të Kosovës dhe mbështesim përpjekjet për kthimin e normalitetit, garantimin e qetësisë dhe sigurisë për qytetarët e Kosovës dhe gjithë rajonin. Engelej Dalibeja po ashtu ka reaguar në emër të Partisë Djathas 1912 kundër të tjera shkruan: Djathas 1912 dënon me forcë aktin terrorist të ndodhur në kanalin Ibër-Lepencë në Kosovë, duke konsideruar atë një përpjekje të qartë për destabilizimin e Republikës së Kosovës dhe krijimin e pasigurive në rajon. Ky incident nuk është i izoluar, por pjesë e një fushatë të vazhdueshme nga ekstremistët nacionalistë që synojnë të përhapin frikë dhe të dëmtojnë rendin demokratik në Kosovë. Djathas 1912 shpreh mbështetjen e saj të plotë për qeverinë e Kosovës, në përpjekjen e saj për të garantuar jetën dhe pronën e qytetarëve, si dhe për mbrojtjen e infrastrukturës kritike të vendit. Gjithashtu, ne konsiderojmë etik bashkëpunimin e organeve ligjzbatuese të Kosovës me KFOR-in dhe partnerët ndërkombëtar për ruajtjen e sigurisë dhe sovranitetit territorial të Republikës së Kosovës. Përballimi i sfidave të sigurisë kërkon koordinim të ngushtë dhe bashkëpunim të pandërprerë. Djathas 1912 qëndron për krah Kosovës në këto momente të vështira dhe riafirmon angazhim për stabilitetin dhe paqen në rajon. Nga demokratët ka reaguar kreu i grupit parlamentar Gasment Bardhi, që po ashtu edhe ai e ka etiketuar atë si një akt terrorist. Akti terrorist mbi infrastrukturën kritike të furnizimit me ujë në kanalin Ibër-Lepencit është një tjetër provë se Kosova është vazhdimisht në agresion dhe agresorët nuk kanë marrë kurrë ndëshkimin që meritojnë nga komuniteti ndërkombëtar. Aktet të tilla janë një dëshmi e qartë se Serbia jo vetëm nuk është angazhuar me seriozitet në dialogun normalizues të marrëdhënieve me Kosovën, por vazhdimisht synon destabilitetin e rajonit dhe minimin e rregullave e ligjeve brenda territorit të Kosovës. Duke dënuar me forcë këtë akt terrorist, mbetemi të palëkundur në mbështetjen e institucioneve të Kosovës dhe qytetarëve të saj. Kosova e pavarë dhe së shpejti anëtare e Bashkimit Evropian është një realitet i pakthyeshëm. Aktet destabilizuese nuk mund të triumfojnë kurrë mbi paqen e sigurisë në rajon dhe as mbi të ardhmen e përbashkët të popujve tanë në familjen evropiane. Reagim po ashtu ka patur edhe nga Lulzim Basha, i cili ka akuzuar se ky sulm ka nga pazë një skenar të përgatitur për destabilizim.